الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تندروار جماعة أشتو سي وكيمين يفتو برا برسون دي مسافيرة كيمي فمية فندية بيبين إفشادة نغوتين إمام Muezzinin e kimi pas, sa vjet për këti fshati, këta ofës një azin, rahmetullahi alej. Pra, une, e masi e kimi njoftu, une nuk e zgjati më tepër, po drejt jam fjallën, që ta merë fjallën edhe të vazhdojnë, me ndihmën e Allah. Salatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi e gjmejnë. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم فلندريمت ذي لذريمت نتكون بتم الله تمذنوشم كريوس تبوت ربه مشيروس تجيت مشيرشم اسندوس تديت سجيكيمت Salavatet dhe selamet qofshin mbi shpirtin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Shpëtimi dhe rahmeti Allahu xhaleshanuhu qoftë edhe mbi familjen fisnike të ndershme të pejgamberit alayhis salam, mbi shokët e pejgamberit alayhis salam, e mbi të gjithë besimtarët dhe besimtaret të cilët ndoqën dhe ndjekin rrugën e Allahut deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, të nderuar xhamat, Vlioni që në fillim të falemdroj këshillin e xhamis, të cilët janë organizator të këti manifestim ose kësaj tribune, ata të i falemdroj për thirjen dhe lusim Allahun Gjeleshanu që Zotin Madhdueshëm të i shpërblej për kontributin e tire, dhe Zotit të japë jetë e shëndet dhe të vazhdojnë me aktivitetin nga më ndryshmit. Falemdroj imamin e xhamis, miftinin ku jam misafir, Pas zjatër shumë, juve nuk di a ju ka të reguar imami se teme ligjratës sonshme, unë kam përzjedhur për ju, është cilësit moralit për nga merit e lejtës sëlam. Nëse bëjmë një studim, ose nëse hedhim një si, nëse kërkojmë pak dhëna për përmbajqën e Kuranit familartë, edhe për shtipim një sus të internetit dhe të kërkojmë pak për Kuranit familartë, dëshohem se gati se 1/3 e Kuranit familartë fletë për moralin, fletë për sjelljen e mirë, fletë për ahlakun, për drejtsin, për sinqeritetin, për mëshirën, rahmetin dhe kështu me radhë. Kjo edhe pse është një temë klasike, por gjithmonë ka qenë aktuale, shkruhet, spjegohet, ligjerohet mbi moralin. Sidomos sot, shumë dietarë islam me thonë këtë mendim, dhe unë e pëlqej këtë, sidomos sot në këtë kohë modernë, këtë kohë zhvillimit teknologjik, këtë kohë të internetit, modernizmit, bota ka shumë nevoj për moralin. Bile, një djetarë thot, sot kur ka atë shumë shoqata humane, atë shumë shoqata që flasin për drejtësi, atë shumë shoqata që meren me çështje ndryshme humane, sot ne jemi dëshmitarë se Gati se jasë një herë më parë nuk ka pas konflikte ma shumë se sa ka asot. Nuk ka pas ma shumë malverzime se sa ka asot. Nuk ka pas gjera më të pamoralshme se sa ka asot. Dhe thëtë, sot kjo bot ka shumë nevoj për moralin. Prandaj dhe thëtë, këtë djetar islam thirët natë se sot është mëse nevojshme se gjithë kur të flitet ose të shkruhet për moralin. Mirë po, temën që ka përzgjedhur që e përmendat cilësitë, moralit për nga merit a.s. Nuk kam për qëllim që son të citoj hadisit për nga merit a.s. të cilët në këshilojnë moralin, ose të cilët në spjegojnë moralin. Për arsie se, kër e zjodha këtë temë dhe kër thëmë se është aktualit flitit për moralin, jo gjithmonë do të të jemi vetëm teoreticien moralit, për para se gjithasht duhet të praktikojmë ata cilësi moralit që në mëson islami. Në qofë se ne nuk do t'i praktikojmë ata, atër për sëri mund t'jemi vetëm teoreticien të mirë. Dhe unë e sonte nuk do flasë për
atë çka na mëson pejgamberi alayhis salatu wassalam për moralin, edhe pse ka shumë hadithe që flasin për moralin. Para se gjithash, unë vazhdimisht dua mendimin se pejgamberi nuk duhet ta njohim vetëm si teoreticient, si predikues. Po pejgamberi alayhis salatu wassalam, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, para se gjithash ka qenë praktikues i islamit. Do thot, kur është bërë një obligim fetar, kur është bërë obligim një urdhër i Allahut, pejgamberi nuk ju ka thonë sahabëve, ju bënja këtë dhe ma ashtë mjaftohet. Ose nuk i ka mësuar vetëm si ta krijin atë obligim. Por para se gjithash ai e ka praktikuar vetë. Kur është shpallë namazi, kur është shpallë zekati, agjerimi, gjitha obligimet fetare. Ka qenë pejgamberi ai i cili i pari e ka praktikuar. Rivajetet nga jetë e pejgamberit alayhis salatu wassalam na mësojnë se Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam përveç që falte namazin si gjithë muslimanët tjerë, ai ngrihte edhe natën, falte namaz natë. Ai edhe agjeronte përveç agjerimit fars që është Ramazani, agjeronte edhe nafile. Do thotë, ka qenë vetë pejgamberi alayhis salatu wassalam që para së gjithash e njohim si praktikant, jo vetëm si predikues, si teoreticient. Do thotë, e kisha qëllimin që sonde nuk do ju flas për hadithet e pejgamberit ose porositë e pejgamberit mbi moralin, por do mundohem që me disa momente nga jeta e pejgamberit, duke shpjeguar, duke përmendur disa ngjarje, disa raste, disa ndodhi nga jeta e pejgamberit, ta njohim pejgamberin gjithësisht moralin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe ajo të na bëhet dritë në jetën e përditshme. Se është një dietar perëndimor kur flet për aktualitetet e botës, për konfliktet, për amoralitetin, për mosmarrveshjet e ndryshme dhe kësaj natyre gjithçka, thotë, po të ishte gjallë Muhamedi i biri Abdullahut, thotë, këta probleme të kësaj bote moderne do të zgjidhte shumë lent, bila i shpreh tupi kafe. Pse? Për arsye se jeta praktike e pejgamberit alayhis salatu wassalam ka ndryshuar, ka reflektuar që gjej zgjidhje tek problemet. Pa e zgjatur shumë të thotë, kjo është e hirja qëllimi që dua të flas për cilësitë morale pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A thotë, personaliteti Muhamedit alayhis salatu wassalam na paraqet sinonim dhe mozaik i virtuteve të larta të moralit islam. Për moralin e pejgamberit alayhis salatu wassalam flet Kurani famullar para së gjithash, flasin sahabët e pejgamberit alayhis salatu wassalam, ata të cilët kanë jetuar me pejgamberin, që kanë qenë dëshmitar, dhe flasin edhe armiqit e pejgamberit, ata të cilët që në atë kohë kanë luftuar pejgamberin, pa edhe këta të cilët në kohës moderne, të cilët ndoshta nuk i përkasin një mendimi, një feje, por kur flasin për personalitetin e pejgamberit alayhis salam, janë objektiv në atë cila ka qenë figura e pejgamberit alayhis salam. Ajetin që e përmenda në fillim, thëtë Allahu Gjeleshanu në surën Kalem, ajeti 4, thëtë, ve inne ke la ala khulukin adhim. Thëtë, Allahu Gjeleshanu, thëtë, vërtet, i thëtë pengamerit, i drejtojtë pengamerit, thëtë, vërtet ti e në nivelin më të lartë të moralit. Në nivelin më të lartë, në piedestalin më të lartë të moralit. E kam pijet njerë, Hazreti Aishën, gruane pengamerit, alayhis salatu wassalam, një sahabë, në basë vdekjes pengamerit, e pijetën, thëtë, oj Aishë, thëtë, në trego pak për moralin e pejgamberit, për ahlakun e pejgamberit. Si ishte pejgamberi alayhis salatu wassalam? Hazreti Aisha i përgjigjet i thot, lexo Kur'anin dhe thot, atë do ta gjesh aty. Do thot, moralin e pejgamberit alayhis salatu wassalam e gjen Kur'an. Do thot, pejgamberi ishte Kur'ani i gjallë. I dashme Allahu xhaleshanu, dietarët islam, autobiografët të cilët shkruajnë për jetën dhe veprën e pejgamberit alayhis salatu wassalam, shënojnë disa cilësi morale që e qëndisnin figurën ose personalitetin e lartë pejgamberit alayhis salatu wassalam. Unë sonte dëndalim të shpjegoj vetëm ditre cilësi. Para se gjithash, pejgamberi alayhis salatu wassalam njihet si njeri i cili ishte i mëshirshëm, ishte i butë, donte gjithmonë, u donte të mirën njerëzve, besimtarve. Kurani famullar e përshkruan me termin Raufun Rahim, ose ajeti i ploti Kurani thët, lekat gja e kumë rasulum, min anfusikum aziz, alejhi ma anitum harisun, alejkum bil mu'minin, Raufun Rahim.
Thot Allahu Xheleshanu, thot, juve thot ju erdhi pejgamber nga gjiu i juj, nga mesi juj, dhe ati thot i vin keq për juve, ai është sensibil për juve, ai va dhën të mirën juve, ati i vin keq kur ju vuani, dhe thot, ai është i mëshirshëm për besimtarët. E përshkruan edhe ajeti tjetër i Kuranit famlar, thot, vema erselnake illa rahmeten lil alamin, thot, nuk të kemi dërguar tjetër, për post tjetër o pejgamber, përveç se për të qenë mëshirues për botrat. A thot, Muhammed a.s. njihet me këtë cilësi. Dhe kjo përsëri e them, jo vetëm teori, nuk është si socializmi utopik, nuk është utopi kjo. Për pejgamberi a.s. e ka vërtetuar momente kyçe të jetës, momente shumë të rëndësishme. Dhe për të ilustruar këtë, përmendi shembullin e Taifit. Pejgamberi a.s. e dini si është ngjarja, dhe thotun vetëm si ilustrim, dhe ta përmendi, shkon Taif të bëjë thirrje, pak i mërzitur se në Mekë, s'kisha arritur shumë sukses, me gjithë problemet Mekë, me idhujtarët, me mushrikët, vendos të largohet nga Mekë, shkon Taif të bëjë thirrje. Pa e zgjatur shumë këtë sirafim, atje se presin mirë fare. Leqë pranojnë predikimin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, për çka bën? Ata i nxjerrin fëmijët dhe u thon fëmijëve të gjuhën me gur pejgamberit. Me një farë mënyre e gurzojnë pejgamberin, e gjakosin, e lëndojnë fizikisht. Për lekët po ishte nënshmuese, se i kishin nxjerrur fëmijët ta gjuhën me gur, jo të mëdhët. Pejgamberi alayhis salam përsëri e shkruzoi këtë sirafim si tregim, si ngjarje nga jeta e pejgamberit alayhis salam. Del periferi Taifit dhe transmitimi e qenë si i vjen meleku Gjebrail. Dhe i thot, ja Muhammed Mustafa, thot, jam këtu me meleku në kodrave. Urdhroti që këtë popull Taifit ta përplasim mes di kodrave, se Taifi transmitimi e qenë se gjendet mes di kodrave, ta përplasim dhe ta shkatrojmë plotësisht këtë popull. Ama pejgamberi alayhis salam, prandaj është Muhammed Mustafa, prandaj është i mëshirshëm, prandaj është dërguar mëshirues për botrat. Ai atëherë ngrit duar dhe i lutet Allahut e madhnushëm dhe i thot, o Zoti madhnushëm, në qoftë se ti je i knaqur me mua, me predikimin, me kontributin që bëjum, thot, unë nuk kërkoj që këtë popull të shkatrosh. Thot, o Zot, udhëzoa këtë popull dhe nga brezat e tyre të nxjerrish besimtarë të sinqertë. E ja pra, kjo është mëshira e pejgamberit alayhis salam. Rrethana normale, shumica absolute e njerëzve, të në ndodhje diçka e tillë, gjëra e parë që shkon në mend është të bësh keq. Hele kur e ke mundësinë. Ama njerëzit e mëdhej, pejgamberët e Allahut, sidomos vula e pejgamberisë Muhammed Mustafaja, do thotë mendojnë ndryshe, veprojnë ndryshe. Prandaj Muhammedi alayhisalatu wasalam është njeriu i cili bëri kthesën më të madhe në historinë njerëzore në përgjithësi dhe në historinë islame në veçanti. Një cilësi tjetër që përmendim për që e qëndiste qenjen e pejgamberit alayhisalatu wasalam, është se pejgamberi alayhisalatu wasalam ishte i butë dhe ishte falës. I falë të njerëzit. Ngjajshëm me këtë me mëshirën. I dashmi Allahu Xhileshanu asnjëherë nuk kishte cilësinë e hakmarjes, cilësinë e dhunuesit. Bile më shprehem edhe ashtu edhe zullumqarit. Gjithmonë ishte i butë me njerëzit, ishte shumë i sjellshëm, edhe kur dëshin t'i bëjnë keq, a ishtë falës. Ne dim, nga jetë e pejgamberit alayhisalatu wasalam, i dashmi Allahu Xheleshanu Muhammedi alayhisalatu wasalam, 13 vite në Mekë, çfarë nuk hoq? Mushrikët, çfarë nuk bën kundër Muhammedit alayhisalatu wasalam dhe muslimanve? I bojkotuan, u jepnin i zejet, i maltretonin muslimanin që pranonin islamin. Dhe çka? Gjithçka. Në fund muslimanët dhe vetë Muhammedi alayhisalatu wasalam, pejgamberi Allahut, detirohen të shpërngulen prej Mekës në Medinë. Dhe atë kjo nuk keni shpërngulje thjesht vllazën. Duhet kujtojmë se lanë pasuritë, shtëpijat, mallin, gjithçka që kishin lanë. Dhe jo vetëm kaq, leqin lanë krejt pasurinë. Po gjatë shpërnguljes kishin rrezikun që t'i kapin dhe përsëri t'i vrasin. Edhe jeta e tyre ishte rrezik. Dini se shpërnguleshin fshehtës, vetë pejgamberi alayhisalatu wasalam ashtu. Mbas gjithë kësaj, mbas që shpërngulet pejgamberi alayhisalatu wasalam në Medinë, mbas që formon shtetin islam, ushtrinë islame,
kur kthehet si shlirimtar në Mekë me 10,000 ushtar, kur e shliron Mekën me ushtri, hin Mekë. Mushrikët e Mekës, ato që këshin bua zulum, ato që këshin bua dam, që i këshin maltretuar muslimanët, që këshin bua genocid plot, që këshin vra, që fa këshin uzurpu madhra, shpijet, që i këshin detiru, shpërngulleshin dhe gjithë shka qeter, shka s'këshin bërë. Ata u mshelen apër shpija, ikën, u mbilën Mekë. Pejgamberi alayhis salam i thiri, në qabe, tha, thirni njerëzit, thirin le dalin, tha. Kitë prishin tani gjikimin e pejgamberit. Si të gjikoni, si të hakmerit. Se normal, kur njeri t'i bën atë shumë të këshia, dhe presësh një rezultat t'il. Ama pejgamberi alayhis salam përgjigjet gjikimi pejgamberit tërsi vllau i tij, Jusufi alayhis salam. Them vllau i tij, se jam pejgamber, pejgamberit janë vëllezër. Është sinonim kjo. Si kur Jusufi alayhis salam. Vlezrit, Jusufin a.s. e këshin urir atë shumë, e hodhën bunar, dhe qka si këshin bëhë dredhin nga mëndrishmet, ama Jusufi a.s. në fund ju tha jeni të falur, kështu dhe pejgamberi a.s. më përgjigjë, si kur Jusufi a.s. tha o Mekas, jeni të falur. Po dikush thot se e ka bëhë këtë për shkaqje, për rrethana publike, se ka qenë njërë publik, se ka qenë pejgamber, ka qenë kryetari i shtetit islam. I ka falë se ka qenë interes i përgjithshëm. Po ka raste edhe kur kanë qenë pjeqë interesa personale pejgamberi alayhis salam këtë ka treguar. Është një rast, tregohet njëherë pejgamberi alayhis salam nga lodhja periferi i qytetit vetë. Ashtu i lodhët, i shtrin për një peme vetë. E zë gjumi pejgamberin alayhis salam. Kur e sheni mushrik pejgamberin duke qenë vetë, s'ka kush ta mbroje, atëherë nga dalin, nxjerr shpatën, përgatitet dhe e zgjon pejgamberin, i kërcënohet për ta vrarë. Edhe i thot, thot o Muhammed, thot, tani thot, kush do të mbroje? I e vetë, s'mbron kush, ki me shpatën në dorë, a i shtrirë për druri. Pejgamberi alayhis salam i hapësit, si gjithmonë i busqeshur, i ëmbël, i butë, thot, do mbroja Allahu, Zotë im, sa e tha pejgamberi alayhis salam këtë fjalë, ati i fillojnë të dridhen duart, i bie shpata, pejgamberi ngrihet nga vendi e merë shpatën, tani ai pret, të hakmere si ki desh të vrase. Kur i ndodhi kjo, tani pejgamberi e ka shpatën dorë, ndodhi e kundër ta, rolet ndryshojnë. Pejgamberi alayhis salam, ai pret të ekzekutone, ashtu është natyra njërzore. Ki afrohet, busqesh, ja këthen shpatën. Dhe thëtë, shqyqoni, edhe për çështje personale, jo vetëm për çështje përgjishme dhe publike. I dashme Allahu Gjeleshanu, gjithmonë ka qenë ai i cili ka qenë i butë, ka qenë falës, në asë një mënirë nuk ka menduar hakmarjen. Prandaj, kjo e bën pejgamberin alayhis salam njerin më të rëndësishëm në historinë e njerëzimit. Prandaj është vula e pejgamberllokut, Hatemul Anbiyai vel Mursalin. Një cilësi tjetër shumë me rëndësi për pejgamberin alayhis salam është drejtësia. Drejtësia është tipari domosdoshëm i çdo qenie të rëndësishme, do thotë që pretendon për diçka. Nuk mundet dikujt t'i thuhet se është ngritur në piedestalin më të lartë, në nivele të larta të moralit pa qenë i drejtë. Sidomos kur është pjesë një udhëheqës, një lider. Se pejgamberi alayhis salam përmenda ka qenë edhe pejgamber, edhe udhëheqës i shtetit islam. Jemi dëshmitar se sa perandori e meretri të ndryshme janë shkatruar për hir të asaj se udhëheqësi i tyre nuk ka qenë i drejtë. Kur s'ka qenë i drejtë, ajo meretri, ajo shtet, ajo perandori është shkatruar. Në kundërtën, kur kanë treguar vlera morale, kur kanë treguar drejtësi, udhëheqësia, ajo shtet është ngritur, është zhvilluar dhe kanë ngritur në nivelet më të larta. Pejgamberi alayhis salam këtë ka treguar pa fund. Nuk ka bërë lëshim në asnjë rast kur ka qenë pjeqe drejtësia, kur është dashur gjikoje drejt. S'ka qenë i rëndësishëm, është i pasur, është i varfët. Është me pozitë, është pa pozitë, është i shkolluar, është i pashkolluar, është qytetar, është fshatar. Do thotë, shtresa, niveli social s'ka qenë i rëndësishëm. Pejgamberi ka gjikuar vetëm drejt. Dhe kështu është një rast. Ne shpesh herë referohemi këtij, e keni ndëgjuar ndoshta
pa diskutim, kur ndodh një vjedhje në Medine, dhe ajo që kishtë kri aktin e vjedhjes ish një grue nga një fis i njohur, me pesh, me autoritet. Dhe këta ndërmjetësojnë me një farë mënire, qëkojnë dërit e pengamberit i thonë, ja Resulallah, qa falje se kjo i takon një familje të rëndësishme, dhe ata kanë kontribuar për islamin, dhe thëtë me një farë mënire të asbusin gjendjen. Pengamberi Resatu Islam, jam kalim thikë shtu shpejt e shpejt, tu i tregu këto, dhe thëtë pa u zgjatër shumë, se besoj si kini dëgjuar këto, atër thëtë, si kur edhe vajza ime Fatimia, që e ka da shumë për nga mërë e lësatu sëram, si kur edhe vajza ime Fatimia ta kishki kri aktin e vjedhjes, doja pritë shadorën. Ska familje njohur e pa njohur, e pasur e varfur. Kështu ka gjiku drejt për nga mërë e lësatu sëram. Ama, ska qenë tolerant i pa drejt, edhe kur ka qenë në favor të familjes ti ose kundër familjes ti, kundër të afrën shokve, miqve, dashamirve, ka qenë gjithmonë i njëjtë. Hazreti Fatimia, njëherë i kërkuam babës vetë se Muhammed a.s. gjithmonë e përmendit, va kujtoj, edhe pengamberi gjithë pengamberve, pengamberi fundit edhe krijetari shtetit islam. I kërkuam Hazreti Fatimia, thëtë, o baba im, thëtë, kam shumë punë në shpi, shumë angazhime, thëtë, a ka mundësi me më gjithë një shëlbetor, një ndimës, një ndimëse që dëmdimuje në punët e shpis? Shqo, i kërkuam, Hazreti Fatimia, babajt dhe, për nga meri busjeshe për qafon dhe i thët, oj bija ime, thët, ka njërës të cilët kanë shumë ma shumë nevoja se ne, dhe refuzon Hazreti Fatimia. Të një paramendoni, ndëruar dhezër, e thët, për nga meri gjithë për nga merve, krijetari shtetit islam, kurin e kurit nuk ka jetuar në palate presidenciale, asë njëherë s'ka pas një gardë, një ushtri, një forës armatosur, si ta quim që e kanë brojt pengamberin. Nuk ka pas njërës të cilët i kanë shërbir pengamberit ose familjes pengamberin shpi. Vetë ka jetu pengamberi, me familjen e ti. Bile transmitimet janë se pengamberi a.s. ka pas ditë të tëra ku s'ka pas gjënë në shpi, s'ka pas përveç hurmave dhe qumshtit. Jo që se ka pas mundësin, bëtë shtetë i fuqishëm që vetëm 100 vjetë mbas vdekjes për nga merit a.s. shtetë islam dëmërijet deri në Fransë, deri në Andaluzi. Pa ishin shokët a afrët, a zretë e Ebu Bekri, Omerit, të cilët edhe kishin pasuri, shka donë të për nga meri afroshin. Ama për nga meri a.s. asë njëherë nuk ka kërkuar që t'i shërbene dikush, asë njëherë nuk ka kërkuar që t'kjetë privilegje. Jeton të në mënirën më të thjeshtë, më të butë, në mënirën më modeste. Dhe kur flitet për modestin e pengamerit a.s. dhe thëtë, pengamerit a.s. dilë të rrugës dhe dojshin e përshëndeqin, i jepshin selam fëmijet më dhej, të pasur e të varfur, kush do qofshin, i afroshin pengamerit a.s. I dashmi Allahu Gjeleshanu, asë njëherë nuk e dalon të vitin ndryshe, nuk ish krej lartë në asë një mënirë, i shumë i dashur, shumë i ambël, shumë i bustjeshur me njërzit. E ka një rast të shumë interesant, kur të regon, përveç asaj që e dim se pengamerit s.a.s. ka jetuar në familje, u kanë dihmu grave familjes në ushqim, në përgatitje në ushqimit, larje në teshave, në gjepje, dhe tjera dhe tjera. Kur ka hinë me gjlise, asë njërë s'ka dash dikush t'i ngrejt në kam, t'i boje dhe një ritual të veçant, në asë një mënirë. Përveç saj është një rast shumë interesant. Kër shkushin dhe një uftim, dhe ndoathe që kishte ma pak deve ose kuaj se sa njerës, dhe nuk mund kitë që ndrojshin hipur në kalë ose në deve. Dhe ndoathe për nga merë e lësratu së namë, estën kam. E ofrojshin për nga merë, që ja Resul Allah, urdhno hipti. Për nga merë e lësratu së namë, refuzon të thënë, shkëfar kam unë tepër, ma tepër se juve. Ose një rast tjetër është shumë ma interesant. Gjatë udhëtimit, në shkretir, pa uj, edhe i afrohen një bunari, një oazet, i themi. Dhe ashtu si kënë qenë të etur
sahabët e pejgamberit dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjatë rrugës gjatë që kanë bë, dhe shokët e pejgamberit kur e shohin bunarin dhe shpejt zbrisin nga Kuajt, nga devet dhe vrapojnë ke ujti. Vrapojnë sikur njeri kur është i etur, kur gjejnë ujë dhe më një herë vrapojnë ke ujti. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atëherë ju thot: "Prisni thot. Duhet të jeni cilëshëm." Këta ndalen dhe për një herë kuptojnë që gabojnë. Mendojnë se vrapojnë para pejgamberit pin ujë, se mendojnë se duhet t'i japin përparësi pejgamberit pi ujë pari. Sa ish pejgamber, ish kryetari i shtetit islam. Çdo më thon para ti me pi ujë. Në shenjë respekti spaku. Ato u ndalen, pejgamberi alayhis salam zbriti nga devja, kërkoi enën për të mbushur ujë. Mori enën, u afru te ujti e mbushi ujin. Këtë të pritnin pije ujë pejgamberi. Ishtë normale, nuk ishtë diçka jo e zakonshme. Ama pejgamberi a.s. bëri atë që bën pejgamberët, mori ujtin dhe ju afron ujë gjithë tjerëve. Ato i thonë, ja Resulullah, ti të pish i pari, thëtë jo. Ai që ndanë ujtin, thëtë pini fundit, thëtë pejgamberi a.s. Dhe kështu veprojë me sahabët. I dashme Allahu Gjeleshanu, pra këto cilësi morale që jemi duke i spjeguar, që nuk kam citu asë një hadis për nga merit që tregon që në mëson për moralin e mirë. Jo që s'ka, ka plot, për jam të tregu vetëm rastet, ndodhit, se përmenda për nga merit s'ka qenë teoreticien vetëm, praktikus, ka qenë i pari praktikus, nuk ka qenë vetëm predikus që t'ju tregon e qirve, për gjithmon vetëm praktik diçka e ka bërë, masën ka kërkuar edhe nga qire të bëjnë. Dhe së fundmi, për nga merit e sratu sëlam, edhe pse ishtë i dashmi Allahut, pejgamberi gjithë pejgamberve, sa që mriti edhe gradën që emri ti i shënohet me emrin Allahut. Përmenda, asnjëherë nuk ka jetuar në palate presidenciale, palate mbretërore. Asnjëherë s'ka pas një gardë, një ushtri që i ka mbrojt pejgamberin e Islamit. Ai ka qenë aq modest, aq i but, aq i dashur, gjithmonë ka jetuar me sahabët, me shokët e tij, me miqtë e tij, me dashamirët e tij. Saqë për ta përmbyllë dhe thotë se unë përmenda vetëm një pjesë, do të ta potencoj anën praktike të jetës pejgamberit aleyhis salam, moralin praktik të pejgamberit aleyhis salam, saqë kur vdes pejgamberi aleyhis salam, kur ndron jetë pejgamberi aleyhis salam, sahabët filluan qanin, rënkonin. Jo që ata nuk e dishin se pejgamberi një ditë do vdese. Ju kujtohet e rasti Hazreti Omeri me shpatë në dorë të bërtit të thonë se kush më thëtë se ka vdekë pejgamberi do të avras, do të pres kryet. Jo që atë nuk e dinin këtë, se kishin jetu me pejgamberi në atë shumë vite, atë e dinin që vdekë janë shhak. Ama, e dini dikën që e dënë shumë, që e kje shumë të afer, që janë shumë i ambël, që janë shumë i dashur, që janë shumë i mirë, si kur nuk dënë të pranosh, dhimë se shumë. E pejgamberi ishte shumë ma shumë se këtë që ne mund të spjegojmë me fjalë. Kër ndroj jeti dashmi Allahu Gjeleshanu, sahabët e pejgamberit e lisatës në tërë populata e Medinës, sikur nuk donin të besonin, sikur nuk ishin me realitetin, derisa Hazreti Ebu Bekr e Siddik, Del Xhami dhe citojnë ajetin e Kuranit, wa ma Muhammedun illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa imma ta qutilan kalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Kur thot se Muhamedi alayhi salatu wasalam është vetëm një pejgamber, sikur pejgamberët përpara. Në qoftë se thot ai vdes apo vritet mbi dikushtët, ju a do ktheheni thot nga rruga e pejgamberit, nga rruga e Allahut? Kur e citon kët ajet Kuranit familart, Ebu Bekr es-Siddiku, krahu i gjatë i pejgamberit, shoku i afërt i pejgamberit, bashkuanik i pejgamberit aleyhis salam, atëherë muslimanët kthehen realitet, edhe pse me lot, edhe pse me shumë dhimbje, pranojnë vdekjen e pejgamberit aleyhis salam. Unë fillim e përmenda, këto ishin ata që tregojnë për jetën e pejgamberit, bashkuanikët e pejgamberit, se thash për moralin e lartë, për virtitet e larta morale, pejgamberit aleyhis salam, ka dëshmuar Allahu që citova ajetet e Kuranit. Kanë dëshmuar ata që kanë jetuar me pejgamberin alayhis salam. Ama kanë dëshmuar edhe armiqtë e pejgamberit. Ebu Sufjani
Ka qenë nga armiqtë e pejgamberit alayhis salam, derisa ishte pejgamberi alayhis salam Mekë. Mirë po ndodh një herë që kur është ai rasti kur pejgamberi alayhis salam u shkruan letër mretnive të asaj kohe, perandërisë, ndërtira dhe perandërisë romake të asaj kohe, perandërisë bizantine të asaj kohe, i thirrën në islam. Dhe perandori Herakleu interesohet për pejgamberin, për Muhamedin alayhis salam. Si është, kush është, çfarë është? Dhe Ebu Sufjani ishte tregtar që ishte marrë me tregti. Dhe qëllon në territorin e perandërisë dhe del para perandorit. E pyet perandori Herakleu e pyet për Muhamedin alayhis salam. Ebu Sufjani thot: "Unë jam armiku i tij. Unë kam luftuar dhe luftojat. Nuk pranoj fenë ti. Ama kur e ka pyetur për sjelljen, për moralin, për besën, për sinqeritetin e pejgamberit alayhis salam, Ebu Sufjani zotohet, thot se nuk kemi pas njerëz më të ndershëm, më të moralshëm, më të sinqert, më besnik se Muhamedi alayhis salam. Dhe ai është vërtet besnik. E tër Mekja, që në fëmeri e ka quajt El Emin, e ka quajt besnik, njeri i besueshëm. Për edhe në kohën e sotit shumë dietar, shumë figurat në dhaja, historian, publicist, filozof të njohër, edhe ata që meren me kulturën e lindjes, orientit, orientalistët që i quajmë, kur flasin për jetën e pejgamberit alayhis salam, flasin vetëm fjalë miradije. E thonë se ka qenë njëri cili ka bërë kthesën më të madhe në historinë njërzore. Citoj vetëm ditre raste, një nga ato Michael Hart, është një publicist angles që shku një vepër 100 njërzit ma më rëndësi në historinë njërzore, që kanë bërë kthesë më të madhe, 100 figurat më të rëndësishme në historinë njërzore. Edhe ai numër një e ve Muhamedin alayhis salam. Kur është bëtu ki liber, në përëndim, ka pas plot kritika se pse Muhamedin, pejgamberin e muslimanve, Michael Hardy masajnë ka deklaruar në botimin e ditë, thot këtë, mbas disa viteve ulumtime përsëri në botimin e ditë të së njëjtës vepër, përsëri e nxjerr Muhamedin alayhis salam si personin më të rëndësishëm në historinë njerëzore. Dhe atëherë shpjegon, thot, mbas shumë studimeve, thot, nuk kam njohur njerë i cili ka bën më shumë se gjithkush në historinë njerëzore. Thot, ai është themelues i një perandorie shpirtërore dhe mbi 20 perandorive të mëdha toksore. Thot, në qofë se ka standarde me qka mund të matet madhështia një njerëju, thot, nuk kam gjithë njerë qeter më të rëndësishëm se sa Muhamedi, biri Abdullahut, është të shprehetaj. Edhe plot djetarë, shkenstarë të cilët meren me studimin e jetës për nga merit e lësatë islam, e pohen të njëtën. Shumë djetarë tjërë të cilët nuk është e më të sonde të i përmendi, thonë, ai kur dolin nga shpella, qëlimi është nga shpella Hira, kur pranoj shpallin, udhëzimin Allahu Gjeleshanu, ai tani më nuk ish vetëm një njeri i rritur në Arabinë e shekullit 7, pa ai paraqitet tani si ligjvanës, si reformator, si filozof, si udhëheqës larkpamës ushtarak, i cili e nxori popullin e atëhershëm të Arabisë, të cilët i kanose rreziku i shkatrimit, që nuk njihi për të një kulturë dhe zhvillim veçantë, përveç se kishin lufta vllavrase, amoralitet sa të duash dhe shumë e shumë dukuri negative, ai nga një popull beduin, thot, e ngriti në atë nivel sa që zhvilluan kulturë dhe civilizime të mahnishme me çka sunduan botën prej shekullit 7 deri në shekullin 19. Dhe kjo është si rezultat i predikimit, i moralit, i personalitetit të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Do thot, nuk dua të kaloj limitet se më duket nuk e pa shorën kur fillova. Nga organizatorët më tha dikundi mesatarisht 30 minuta të flas, nëse kam bë më shumë kërkoj të më bëni halal. Do thot, qëllimi i ligjëratës sonshme, mesazhi është do thot se Muhamedi alayhis salam, Kurani familart, mësimet e Kuranit familart na mësojnë mbi moralin, mbi sjelljen e mirë, por jo vetëm në aspektin teorik.
Shiqoni, ne e bëra hirin, ne sot kemi atë shumë teoricien mirë, atë shumë ligjerus mirë, që flasim bi moralin, bi dëni fusht, thua se goja mjalt i del. Kizë është regull. Ama kur është në pije që praktikimi, atëherë ne kemi problem. Sot ne kemi njerës të cilët manipulojnë me pasurinë e tjerve, të cilët këshpërdorin të tjerën, të cilët për interesat të ndryshme të kësaj dunja janë gjendjet bënë gjithka, të cilët për karierë ose për diçka tjetër janë gjendjet shkatrojnë botën, ne jemi dëshmitarë sot në Siri, shifni vllazën, lufta vllavrase vetëm për pushtet, për qëllime materiale të kësaj dunjaje, mos flasim për vende tjera, se nuk jam analisti këtyre konflikteve botërore, por do thotë atë që ne e shohim. Shqoni dhe thëtë, ku kam rinjë njërzilëku, ku kam rinjë njërzimi. Nuk ka kufi kur është në pije që interesi, kur është në pije që pushteti, kur është në pije që karriera, kur është në pije që një qëlim. A për nga mere Resatus Nam në ka thonë, dhe flasish drejt, edhe kur është në pije që kur rezikohet i jetë ajote, edhe para një sultani Tiran, edhe kur është kunder interesave tuje. Këtë në mësën për nga mere, po jo vetëm që në ka thonë, po e ka praktiku për nga mere, njëtën e përdiqme. Dhe është Zoti që Leshanu që në uzoje rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, gjithmonë kemi shembull jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, t'na bëje drita jën në jetën e përditshme tonë dhe inshallah kështu të arrijmë mëshirën dhe rahmetin Allahu xhaleshanu edhe për këtë botë edhe për botën tjetër. Edhe një herë ju falenderoj për vëmendjen, Zoti ju shpërbleft që patë durimin të më dëgjoni. Falenderoj organizatorët. Inshallah Allahu ju shpërbleft gjithë. Lillahi al-Fatiha.